Të ndëruar shikues për shëndetje, këto janë lajme të orës 9 në RTK. Shifrat të vdekjeve nga COVID-19 brenda 24 orëve vazhdojnë të mbesin të larta. Ministria e Shëndetsis njoftoj se 21 persona vdicën si pasoj e këti virusi, 12 me shku e 9 femra. Me styre edhe një grua 7 zën, e moshës 29 vjeqare nga vushtria dhe një 32 vjeqare nga podujeva. Numri i personave që po humbin betejen me virusin korona në vendin tonë vazhdon të jet i lartë. Vetëm në 24 orët e fundit si pas Institutit Kombëtar të Shëndetsis Publike, 21 persona kanë dërruar jetë si pasoj e infektimit. Me styre janë edhe një 7 zën 29 vjeqare nga Voshtria dhe një 32 vjeqare nga Podujeva. Gjithashtu, gjatë kësaj periude janë regjistruar edhe 1.278 rastet të reja nga 10.690 testime që janë bërë. Ndërko, situata është rënduar edhe në për klinika dhe spitale. Si pas raportit të shërbimit spitalor, klinik dhe universitar, janë 1.171 pacientë të cilët janë duke u trajtuar për COVID-19, prej tyre 1.024 të konfirmuar pozitiv me këtë virus. Si që bëjt e ditur, 978 pacientë janë me oksigenoterapi dhe 73 të tjerë janë në kujdes intensiv mjekësor. Si pas Ministrisë të Shëndetsis, që nga filimi procesit të vaksinimit në vendin tonë janë administruar 901.013 vaksina, ku 596.777 qytetar janë vaksinuar me dozën e parë dhe 306.287 me dozën e dytë, për derisa vetëm në 24 orët e fundit janë vaksinuar 20.326 persona. Virusi SARS-CoV-2 ka vazhduar të marjet njerëzish në Kosovë dhe gjatë ditës të djeshme. Një 7-10 vjeqare nga fshati Rubovs, vdic në qendrën e mjekësis familjare në Lipjan, derisa po trajtohe nga COVID-19. Pacientja ishte dërguar nga familjarët për të marrë një infuzion dhe ndërkoj është kecuar gjendja shëndetsore ku edhe humbi jetën. Nërko dje pas dite, gjithashtu nën e birë nga fshati pata Rahovecit, kanë humbur betejer me COVID-19. Lajmin e ka konfirmuar edhe kryetari i komunës Smaj Latifi, i cili familje Sahmeti i ka shprehur në ngushlime për humbjen e më të dashurve të tyre. Të Numëri larti të infektuarve me COVID-19 që po kërkojnë hospitalizim në spitalet regionalet e Kosovës, por edhe në klinikat COVID të që këukës, ka bërë që Ministria e Shëndecis të ngrej alarmin për shtimin e kapaciteteve e të reja spitalore në për komunat e Kosovës. Komunat tashmë i kanë identifikuar hapsirat se ku do të mund të trajtoheshin pacientët e infektuar me koronavirus në rase do të rritën kërkesat për trajtimi eksorë. Ka përfunduar moratoriumi një vjeqar për aplikim në organizata ndërkomtare mes Kosovës e Sërbis i arritur në Shtëpine Bardh. Pika e 15 marveshës në nënshkruar në pranit e ish presidentit Amerikan Donald Trump përcakton të se dy shtetët të mos lubojnë për antarësim në organizatat ndërkomtare dhe të ndalojnë se lubuar i përçnjohje. Qeveria e Kosovës se ndë nuk ka folur për këtë qështje, ndërsa Departamenti Amerikani Shtetit për mes një zëdhënse inkurajoj Kosovën e Sërbin që të vazhdojnë moratoriumin si pjese zotimeve të nënshkruara vitin e kaluar. Nërko shugurimi i kreu të kishës ortodokse serbe ka tensionuar situatën në Maltezi. Ceremonia pritë të mbahet sot në manastirin e Cetinës, por kjo po kundërshtohet nga vetë autoritetet e komunës dhe partia demokratike e socialistve e cila ka paralajmruar protest kundër kësaj në gjarjeje. Bashësia ndërkomtare ka bërë thirje që të ulen tensionet derisa dherisa i sigurisë komtare i malitë të zi ka shprehu shqetsim për situatën e sigurisë. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës ju njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim!